Rikthehemi drejt për drejt në studio, rubrika Opinion. Me mua në studio është zonja Klajda Gjosha. Zonja Gjosha, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt ne sa ndoqëm një deklaratë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ishte zoti Vasili, denoncime, video për manipulime të 30 qershorit. Zoti Vasili madje u shpreh se këto janë një pjesë e asaj shumë çkaje që ne kemi për sa i takon 30 qershorit. Diçka për këto video që disponon Lëvizja Socialiste për Integrim dhe informacionet e saj. Ka shumë video, ka shumë denoncime për 30 qershorin. Ne kemi parë me sy tanë se çfarë ka ndodhur, sepse kemi qenë jashtëzakonisht shumë të organizuar dhe në terren për të firmuar gjithçka vetë, sepse kuptohet që tashmë edhe monitorimi i zgjedhje ka atë pikpyetjen e vetë të madhe për mënyrën dhe procesin se si zgjedhohet, se si veprohet pikërisht në këto momente kur votohet. Aq më tepër kur i gjithë votimi ndodh nga një parti, monitorohet nga një parti, numërohen votat nga një parti, pra i gjithë procesi është i rrëzuar. Pavarësisht shfaqjes së videove të ndryshme, të cilat vetëm thellojnë më tepër skandalet e kësaj qeverie dhe degradimin në cilën ka rënë demokracia dhe vendi për fat keq, u mendoj që qytetarët shqiptar e treguan që ato zgjedhje janë të palishme, janë antikushtetuese, por mbi të gjitha janë refuzuar në masë nga vetë shqiptarët. Dhe kjo fletë më shumë se sa çdo vjedhje vote dhe çdo gjë tjetër që ka ndodhur gjatë asaj dite, që mund të jetë shumë e rëndë për demokracinë dhe për gjithë proceset në të cilat ne bëjmë pjesë, por mbi të gjitha shqiptarët kanë refuzuar të jenë pjesë e asaj farse, që do të thotë që opozita sot ndodhet në momentin kur nuk mund të pranoj dhe nuk mund të certifikoj 30 qershorin e votimeve të Partisë Socialiste. Besoj që ky akt i yni, apo ky vendim i yni, mbështetet thellë edhe në raportin e vetë OSBE Odirit, i cili u shpreh qartë se në fakt të zgjedhje që në kundështim me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Pavarësisht se do të jetë gjykata kushtetuese, ajo që do të vendoset dhe do të shikoj apo do të flasë mbi dekretin e president Meta. Në daljen që pati OSBE Odir dhe konferencës për shtyp, zoja Glover, tek sa i përgjigjej pyetjeve të gazetarëve, a keni ju një koment për këtë të fundit, zoja Gjosha, sepse nuk është se pati përgjigjet drejt për drejta, apo jo, nuk është se dëgjuam drejt për drejta atë çka gazetarët pyesnin, duke ja lënë këtë raportit që vjen pas 2 muajsh, apo jo. A duhej OSBE Odir të shprehej më tepër se kaq? Unë mendoj që OSBE Odir ka shprehur gjithçka në raportin paraprak. Gjithçka sa mund të shprehej. Është e pamundur për këtë trup sot të certifikoj apo jo votimet e 30 qershorit. Dhe besoj që kjo u ndjej qartë edhe në mënyrën se si zonja Glover e shpjegoi gjithë situatën e paprecedent në të cilën ajo vetë ishte ndodhur bashkë me vëzhgusit e huaj, sepse është e hera parë, si tha dhe ajo, që ne vëzhgojmë votime pa opozitën. Që do të thotë që këtu i gjithë procesi është ilegjitim. Pse është ilegjitim? Sepse i është mohuar e drejta. Një pjesë shumë të madhe të qytetarëve, apo masës më të madhe, 85% të qytetarëve të zgjedhin, jo të shkojnë në votime, sepse për të shkuar në votime, gjithkush mund të kishte shkuar, është e drejta e çdo qytetari. Por për të zgjedhur mbi alternativën, ky ka qenë një mohim i drejtë për drejtë i bërë nga qeveria shqiptare dhe realisht është e paprecedent. E dyta, OSBE Odir e kishte të vështirë të vazhdonte më tej për të shprehur me një raport më të qartë dhe më të thelluar për 30 qershorin, pse? Sepse ka paqartësi ligjore. Duhet të ishin zhvilluar ato votime apo nuk duhet të ishin zhvilluar? Jo vetëm për faktin e mungesës alternativës, por për një dekret të dalë nga presidenti i Republikës, i cili nuk i njihte më zgjedhjet e 30 qershorit, por pasoi me një dekret të dytë kur ju mundësua të gjitha palëve të dialogonin të gjithë bashkë në mënyrë që të shkojmë rreth drejt zgjedhjeve të 13 tetorit. Nuk dihet se çfarë do të ndodhë, nuk dihet kur do të shprehet gjykata kushtetuese, sepse ne jemi ende në dilemën kur do të ngrihet, sa kohë do të marrë për të shqyrtuar dekretin, dhe patjetër që asnjë organizëm ndërkombëtar nuk mund të flasë përpara institucioneve shqiptare, sepse janë ato që kam të drejtën ligjore dhe kushtetuese për të certifikuar ose jo zgjedhjet.
tre ditë më parë, ditën e hënë, ne ndoqëm edhe konferencën për shtyp të presidentit Meta, por hirtë së vërtetës, një konferencë ndryshe, një reagim ndryshe i presidentit. A pat ju një president ende të qetë, zonja Gjosha, në atë konferencë për shtyp, pas gjithë shkaje që tha dhe deklaroj? Nuk e di nëse qetësia do t'ishte karakteristika më e mirë që do të mund të ndishte cilindo politikan apo institucion në kohët ku ne jetojmë. Vëndin ndodhet në një udhkryq të jashtëzakonshëm. Njerëzit janë jashtëzakonisht shumë të shqetësuar se çfarë do të ndodhë. Çfarë do të ndodhë sepse shteti është i kapur dhe tashmë është në dorën e një individi apo një grup njerëzish, të cilët kanë tentuar dhe tashmë kanë gjithçka. Kanë parlamentin, kanë ekzekutivin, kanë pushtetin lokal, kanë drejtësinë, kanë median, kanë çdo gjë. Mund ta diskutojmë këtë dhe më thellë, po doni ju edhe në një analizë edhe më konkrete. Pra, nuk kemi të bëjmë më me sa të qetë janë përfaqësuesit e institucioneve tona. Ajo që ne kërkojmë është zgjidhje. Dhe unë besoj që Presidenti i Republikës e mundëson këtë. Në të gjithë diskursin e ti, është munduar të ofrojë një zgjidhje, edhe me dekretet që kanë pasuar njëra tjetrën, por edhe duke dhënë një alternativë të mundshme pse jo për të zgjedhur, për të pasur zgjedhje të përgjithshme në 13 tetor, për të pasur zgjedhje lokale në 13 tetor, për të pasur pse jo dhe një garë për herë të parë që nuk ka ndodhur për presidentin e Republikës që shkon më tej. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ai ka konstatuar që këtu ka probleme sistemi në cilën ne funksionojmë. Pra, duke hedhur tezën e garës së presidentit të Republikës, ai jep mundësi të gjitha palëve për të diskutuar, për të dialoguar për mënyrën se si duhet funksionojë sistemi, çfarë mund të bëjmë ne për ta ndryshuar dhe cilat janë alternativat e zgjidhjes që ne mos ndodhemi më përballë kësaj krize. Patjetër që ishte një fjalim i fortë, unë e kam thënë disa herë, nuk është e thjeshtë për Lëvizjen Socialiste për Integrim të shprehet për deklaratat e presidentit të Republikës, pavarësisht se ne jemi në mbështetje të plotë të kauzës së tij dhe të mënyrës se si ai po vet ofrohet për një zgjidhje. Nuk shohim sot asnjërën palë që të ofroj një zgjidhje në tryezë. Madje diskurset politike janë realisht në skaje shumë të largëta me njëra tjetrën dhe nuk shohim se si mund kemi ne një mundësi tjetër për të ulur dhe për ta zgjidhur këtë krizë në cilën ndodhen sot shqiptarët. Të hënën është njoftuar protesta e radhës. Nisin protestat pas 30 qershorit tashmë vijojnë. Do të jetë i till aksioni opozitar të paktën edhe në mbledhjet që janë zhvilluar në partinë tuaj, Vizën Socialiste për Integrim, do të ketë protestat vazhdueshme? Protestat do të jenë të vazhdueshme deri në largimin e kryeministrit Rama, sepse kjo ka qenë një nga kushtet që ka vendosur opozita dhe ne nuk largohemi nga ky kusht. Besoj që edhe votimet e 30 qershorit e vërtetuan atë çka ne kemi thënë, do thotë që është ky njeri tashmë që ka uzurpuar sistemin, ka marrë gjithçka në dorën e tij dhe nuk mund të qëndrojë më, sepse nuk mund të kesh dialog me njëri që ka shkatruar vendin deri në këtë pikë ku ne ndodhemi sot. Ne mund të dialogojmë me këdo tjetër brenda Partisë Socialiste, por jo me kryeministrin në atë post që ai mban duke ushtruar gjithë forcën e tij dhe pushtetin e tij mbi institucionet dhe mbi njerëzit që e rrethojnë ato apo dhe mbi grupet e interesit. Do të vazhdohet me protesta, do të vazhdohet dhe është shumë e rëndësishme të sensibilizohen qytetarët. 85% e qytetarëve duket se kanë mbështetur në një farë mënyrë kauzën e opozitës, ndoshta jo të gjithë votojnë për opozitën, por duket që dhe në heshtje e kanë pranuar këtë kauzë tashmë të madhe. Ne urojmë që ky numër të vazhdojë të rritet edhe më tej, derisa me të vërtet populli të tregojë që këtu duhet marr fund kjo histori në të cilën ndodhet Shqipëria. Në gjithë fjalimin e tij presidenti theksonte faktin tek testi që kemi në tetor, e që është lënë çelja ose jo e negociatave me Bashkimin Evropian 17-18 tetori. Dhe e gjithë, le të themi edhe pse jo, sakrifica në deklarimin e tij të zotit Meta bëhet fjalë në kuadër të tetorit dhe të integrimit. Ju si një person shumë i lidhur me integrimin, zonja Gjosha, mendoni se do të kemi një krizë të zgjidhur politike deri në tetor dhe është një kohë e mjaftueshme kjo për Shqipërinë deri në tetor për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian? Në Shqipëri politikanët kanë treguar se kur kanë vullnet krizat i zgjidhin edhe brenda NATO-s.
që do të thotë që koha është më se e mjaftueshme për të zgjidhur pikërisht këtë moment në udhkryq që po kalon Shqipëria. Unë mendoj se kjo krizë duhet zgjidhur për hir edhe të këtij procesi që është një prioritet madhor për të gjithë ne. Sepse t'jeni të bindur që nëse nuk do të ketë një zgjidhje, nëse palët nuk do t'ulen, dhe nëse nuk do të tregojmë një maturi politike dhe përgjegjshmëri para gjithë kësaj krize, nuk mendoj se ka ndonjë vend europian, ndonjë vend demokratik që do të pranojë të negociojë me këtë Shqipëri apo me këtë panoramë që jep Shqipëria sot. Është e pamundur ta bëj këtë. Është e pamundur të pranohen edhe votimet e 30 qershorit. Shumë zëra ka edhe në vendet anëtare, Bundestagu është një nga ato që ka qenë dhe më aktiv në fakt për të perifrazuar gjithçka që ka ndodhur në Shqipëri në këto muaj të fundit, por edhe për të cilësuar votimet e 30 qershorit si pa alternativë dhe pa një mundësi zgjedhje për qytetarët shqiptar. Nuk besoj se duke filluar që nga Gjermania që është vendi kryesor dhe deri tek vendet e tjera të Bashkimit Evropian të pranojë Shqipërinë e sotme në tryezat e negocimit. Dhe kjo do të ishte një fatkeqësi shumë e madhe, e kam përsëritur disa herë, Shqipëria nuk mund të vendoset në grupin e Kosovës dhe Bosnjës, sepse kjo do të thotë fundi një procesi historik, por edhe vital, është jetik për ne procesi integrimit. Po të kishim ne kulturën e qeverisjes vendit, do ta kishim bërë këtë me kohë. Ne nuk e bëjmë të vetëm, nuk kemi njerëz, nuk kemi maturinë politike për ta bërë të vetëm. Ndaj dhe duhet ky proces i cili të na tregojë rrugdaljen apo mënyrën se si duhet shkojmë ne drejt shtetit të së drejtës dhe drejt funksionimit të institucioneve që sot janë totalisht të rënuara dhe jashtë funksionit tyre. Po vetë qëndrimin e ndërkombëtarëve, si e keni parë, edhe në ditët e fundit, përpara se të shkojë tek 30 qershori dhe gjithë periudhën e heshtjes tyre? Unë i shoh si deklarata formale, që shpeshherë shprehen nga ambasadat. Mendoj që e gjithë situata që ka rjedhur deri në datë 30 qershor, është një test i madh për politikën shqiptare. Dhe testi më i madh në fakt i shkon qeverisë Rama. Mendoj që ata e kanë lënë kryeministrin të dalë zbuluar pikërisht me votimet e 30 qershorit. Dhe ka qenë dhe një lloj referendumi edhe për ata, për të testuar qytetarët shqiptar nëse kryeministri e gëzon më mbështetjen e qytetarëve, i ka më votat e vitit 2017. Apo ka një rrjedhje, pra ka filluar pak nejësia. Sepse nëse do të kemi deklaratat forta nga ndërkombëtarët, vitet dhe historia ka treguar që ata reagojnë gjithmonë kur shohin se qytetarët nuk mbështesin më këtë qeveri, por kërkojnë një alternativë tjetër, një alternativë ndryshe. Ndaj dhe unë i kam lexuar dhe i kam parë në këtë mënyrë, pra ka qenë një test shumë i madh për politikën, ashtu sikurse ka qenë test edhe për vetë opozitën, për mënyrën dhe maturinë që ne do të tregonim edhe në ditën e zgjedhjeve, si do t'i drejtoheshim qytetarëve, sa forcë kishim ne për t'i bindur qytetarët që të mos shkonin dhe të binin pre e votimeve të 30 qershorit, dhe besoj që opozita e ka fituar tashmë këtë kaos. Që nga koha e djegjes së mandateve e deri tani, a ka një mësim që opozita e ka nxjerr nga e gjitha kjo? A ka një formë pendese për diçka, jo domosdoshmërisht për mandatet, por në të gjithë këtë situatë? A ka, sepse pas digja, çdo do ta shpjegoj. Digja e mandateve nuk ka nevojë të jetë një mësim për opozitën. Jo, duhet jo drejt për drejt digja e mandateve, flas për gjithë situatën e krijuar. Gjithë secili nga ne është i bindur që ky është një veprim që nuk mund të ndërmerret në një vend normal dhe në një vend demokratik dhe në një vend ku funksionon drejtësia. Pra, nuk është se sot ne ndjehemi të penduar pse e bëm, sepse ishte një gabim. Në situatën në cilën ndodhej Shqipëria, në ato dhe ekstremesh që po arrije, dhe besoj që gjithë përgjimet e bildit e kanë treguar më së miri pse u mor vendimi i opozitës për të dalë nga kuvendi i Shqipërisë, mendoj që e mbulon mjaft mirë pra gjithë këtë vendim dhe gjithë të akt që ne kemi marrë. Ne jemi të bindur se edhe një gur themeli në demokraci të kemi vendosur me anë të djegjes mandateve, besoj që do t'i shërbej vendit që në të ardhmen të mos gabohet më me këtë lloj degradimi dhe keqqeverisje në të cilën
ka arritur Shqipëria. Pra nëse do të shërbej sa do pak për këto, mendoj që është një kaos që ka vlejtur, pavarësisht se është shumë ekstreme, është shumë radikale dhe nuk perceptohet nga askush. Po, pra, po rrezikun e kanë ndjerë opozita, flas këtu për sistemin, për të qenë jashtë sistemi dhe për të mbetur jashtë sistemi? Unë nuk besoj se opozita do të mbes jashtë sistemit. Këtë kanë fituar bindjen pas datës 30 qershor. Qytetarët shqiptar e mbështetën opozitën. Pavarësisht se dikush me dyshime, dikush me një besim të plot tek opozita, dikush duke ignoruar të gjitha palët, sepse në ato votime ju keni parë dhe se çfarë është shkruar dhe sa votat pavlefshme ka pasur, sepse njerëzit kanë shfryrë në një farë mënyre tensionin e tyre apo pakënaqësitë e tyre edhe me qeverisjen dhe me gjithë politikanët shqiptar. Mësimi më i mirë që ne duhet nxjerrim është që vendi duhet të ketë njerëz dhe përfaqësi të përgjeshme. Ne kemi nevojë për njerëz normal që të na qeverisin, jo më për njerëz të dalin nga diktatura, për njerëz që vazhdojnë të atërheqin Shqipërinë në mentalitete para 30 vitesh. Ne nuk duhet të bëjmë hapa pas. Kemi nevojë për një mentalitet të ri dhe për njerëz përgjeshëm. Presidenti cakton datën 13 tetor si ditën e zhvillimit të zgjedhjeve. Qëndrojmë tek lokalet. Pa kaluar e tek ajo që ka ne diskutuam që të bëheshin bashkë edhe zgjedhjet e përgjithshme, por edhe zgjedhjet për presidentin. Por mbetemi tek lokalet ku si pas presidentit janë të vetmet ligjore dhe në bazë të kushtetutës. Por ndërko, opozita e vion kauzën e saj, vion insistimin e saj, që duhet qeveri transitore për para se të shkojt në zgjedhjet, lira dhe të ndershme dhe nuk shkojnë në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Sipas jush, çfarë do të ndodhë në 13 tetor? Ne i njohim 13 tetorin për zgjedhjet lokale, përsa kohë nuk ka një gjykatë kushtetuese që të flasë mbi dekretin e presidentit, sepse presidenti i Republikës është i vetmi institucion që mund të shprehet për kushtetutën, për atë çka i lejon vetë kushtetuta. Nëse gjykata kushtetuese do të shprehet për të, patjetër që do të respektohet vendimi, por 13 tetori sot është në fuqi, në bazë të dekretit presidentit. Nuk mund të dali asnjë KQZ apo kolegj zgjedhor apo asnjë lloj institucioni tjetër nuk e ka tagrin të shqyrtoj dekretin e presidentit. Gjithçka që ka ndodhur në këtë kohë është jashtë normales, është jashtë kuadrit ligjor. Ne vazhdojmë të qëndrojmë pjesës tonë që është shumë e rëndësishme për të pasur një qeveri tranzitore. Pse e themi këtë? Sepse ne mund të shkojmë në zgjedhje. Por si do të shkojmë? Do të shkojmë sërish pa standarde? Do të shkojmë sërish pa njerëzit e duhur për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme apo për të bërë ndoshta edhe ndryshimet e duhura në sistem paraprakisht, pra para se sa ne të shkojmë në zgjedhje. Por të gjitha këto kërkojnë një tryezë dialogu. Dhe unë e vlerësoj presidentin e Republikës që i ka dhënë pak mundësia po frymarrje klasës politike në të gjithë dekretet e tij për të mundësuar këtë tryezë dialogu. Pavarësisht se kam thënë gjithmonë që nuk pres që majoranca apo kryeministri i vendit të pranoj dialogun, të pranoj këtë alternativë të ofruar nga presidenti, pse duhet ta pranoj? Tashmë ka marrë gjithçka në dorën e tij. Ka marrë edhe pushtetin lokal. Ai do doj të tentoj për të provuar se çfarë do të thotë ti ketë tashmë të gjitha pushtetet në dorë. Pavarësisht se bashkë me atë vetkënaqësinë dhe delirin që në të cilin ndodhet majoranca sot, ekziston edhe frika se kur i merr të gjitha, ti i humbe të gjitha. Dhe besoj që kjo e dyta do të ndodhë shumë shpejt. Faleminderit zonja Gjosha për këtë bisedë. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak me pjesën tjetër të edicionit.